Balerini dhe koreografi i njohur shqiptar Leonard Xhokaxhi prej 24 vitesh ushtron profesionin suksesshëm në skenat botërore. Fillimisht në Europë dhe më pas nga 97 në Amerikë, ai ka punuar me kompanitë më prestigjioze në botë. Fillimi, thot, nuk ka qenë i lehtë. Edhe pse në Europë ka qenë ndër balerinët mjaft të quotuar, pengesi ishin dokumentat për qenë pjesë e La Scalës, gjë që i është ofruar disa herë. Kam qenë kërcimtar i quotuar dhe në Europë. Problemi im në Europë ishte sepse duke mos qenë pjesë e Komunitetit Evropian, në pikpamje të dokumentacionit, ishte shumë e vështirë që teatro si Scala apo Opera Romës, të cilën nuk kam pasur oferta disa herë për të qëndruar, nuk mund të kontraktualizonin për pikë shpërtarësisë. Amerika ishte vendi duhur për artistin. U krijua një seri kërkesash dhe unë në Amerikë pa pasur asnjë ndihmë ose asnjë sugjerim nga ndonjë artist, pata oferta kontratash të cilat më bën të mendoja që ky është vendi im. Ja ka marrë shihen thuajse gjithçkaje në skenë. Xhokaxhi thot se suksesi është iluzion. Suksesi është kështu falso, nuk është gjë e vërtetë. Është një gjë që sot e ke, nesër nuk është. Dhe ajo çfarë ne shesim publikut është një lloj iluzioni, prandaj paguhemi. Baleti Don Kishoti është pjesa e cila i dha sukses në vitet 90 në Tiranë. Me këtë shfaqje, u emërua si solist i parë në Teatrin e Operës dhe Baletit dhe 25 vite më vonë është po kjo shfaqje që e detyron të largohet nga skena. Edhe tashmë i përkushtohet koreografisë me kompaninë e tij të suksesshme Icon Ballet Theatre. Shfaqjen e fundit që u pata një dëmtim të tendinave anteriore. Unë nuk ju shkëputa absolutisht zanatit, edhe skenës, pavarësisht se vjetë për shumë bërë një shfaqje ku bërë një rol karakterit, një pianeci e kujtim se qarë, ishte më tepër humora, jo? Po e kam të zënë ditën me koreografin, me drejtimin e kompanisë time, me aktivitetet tjera të cilat janë pjesë e zanatit tim dhe më ka kompensuar në një farë mënyrë. Pjesa e parë që realizon si koreograf i mirëfillt është 4 vite më parë. Baleti dedikohet emigrantëve, Odiseja shqiptarëve. Është një tematik mbi emigrantët në vendet e huaja dhe e lidha më tepër me Shqipërinë sepse ka element shqiptar në atë balet. Janë ato impresione që krijohen nga kur emigron dhe je i vetmuar, janë ato idetë që të vinë të kthehen mbrapsht, kujtime, poezi, kujtim se çfarë. Dhe këto ndodh gjithmonë në momente kur ka vështirësi. Aroma shqiptare nuk mungon kurrë në krimet e tij. Të huajt e shohin si një diçka antike, sepse nuk mund të kuptojnë nga vjen shpirti im, domethënë, dhe ai e shikon si diçka shumë të veçantë, sidomos në këtë legacy. Unë kam një balet tjetër që quhet E Kuqa, Red, edhe ajo flet për një sistemin e diktaturës, që s'është të thënë tjetë sistemi komunist, është pak a shumë ideja George Orwellit, vllai i madh që kontrollon të gjithë. Kjo është ideja e saj. Qofse ke bërë një gjë të tillë është sepse shpirti im vjen që këtej, domethënë, dhe unë në një farë mënyre atë nutricionin e kam që këtej, për sa i përket elementit emocional. Për sa i përket elementit koreografik, ajo është më tepër e zhvilluar nga të gjithë eksperjencat që kam unë në përbot. Dhe si koreograf e karakterizon elementi kontemporan, të cilin kritika e cilëson si shumë origjinal. Ardhjet në Shqipëri për projekte artistike
Në këto 24 vite kanë qenë të rradha. 3 herë kam ardhur në Shqipëri, kam bërë 3 projekte të ndryshme. I pari ishte një mbrëmje baleti që organizova, edhe me trupën, me artistë shqiptar. Sigurisht kam provuar me vete gjithmonë 2 artistë kompanisë time në Amerikë, 2 apo 3. Pastaj montova 2 suitat, një të Pakitës dhe një të Raimondës, që janë absolutisht vepra të cilat ekzekutohen sot dhe nga teatrët më të mëdha të botës. Trupa Aikun Ballet Theater, krijuar në vitin 2000, ka rrugtuar në vende të ndryshme të botës. Por Shqipërinë nuk e ka prekur ende. Për këtë thotë se kanë munguar ftesat. Megjithatë, ai ka një projekt, të cilin pret ta konkretizojë në vendin e tij. Kostot janë larta të biesh kompaninë këtu. Megjithatë kam menduar, tash po punojmë një projekt të ri me Aleksandr Peçin, me muzikën që ky ka krijuar dhe Aleksandri ka marrë dhe një çmim për këtë muzikë. Ai e ka quajtur Dodona. Po punojmë këtë projekt dhe sigurisht që do ta bëj me artistët e mi. Rrëfimin e tij mbyll me një mesazh për trupin e baletit shqiptar. Trupa e sotshme ka nevojë të mblidhet më tepër. Ka nevojë të përmirësohet teknikisht. Edhe kjo vjen me një ndryshim të sistemit punës. Futesh në sallë në ora 9, jo në 9:05. 9:05 shkon në shtëpi. Një zanat që na pëlqen dhe ka shumë të tjerë që vuajnë shumë për atë punë që bëjnë. Ne kemi një fat të madh, kjo është fat që të bësh zanat. Trupa ka nevojë për një punë më konstante, ka nevojë për të vendoset një repertor dhe të vendoset një qëllim ku do vej. Do të cili është qëllimi? Ku do ta çoj trupën unë sot baletit? Cili është identiteti që merr trupa?